përfol për të shkuarën e saj kriminale, Laureta Zyba i rëfen të gjitha. Laureta Zyba është përfolur shumë për të kaluarën e saj të errët. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që përfshinte probleme me policinë dhe bashkëpunime me grupe kriminale, që nga zbulimi së shkuarës së saj ka patur shumë reagime edhe nga publiku. Ditën e djeshme, konkurentja ka folur për herë të parë lidhur me mënyrën se si ka përjetuar ajo këtë ditë, që pas hyrjes së saj në program, ajo shpreh se e kish vuajtur aq shumë sa e kish përjetuar këtë periudhë, më keq se sa vetë momenti i gjyqit. Më keq e kanë përjetuar tani se sa kur ka ndodhur historia, sfidat të bëjnë më të fortë dhe njëri me karakter. Ka qenë një javë shumë e keqe dhe kanë përjetuar shumë keq, por shumë shpejt do të zbulohet e vërteta. Unë jam shumë e vetëdijshme ku jam marrë dhe me çfarë jam marrë, edhe jam dhier keq, sepse tashmë çdo gjë i përket të shkuarës, çdo njeri gabon.